këtë egon e tepërt, domethënë ka njerëz të këtillë, që egon e tepërt të tjetrit nuk e durojnë dot, sepse egon e tyre e kanë shumë të madhe, dhe çohet nga krevati dhe thotë në mënyrë të dukshme qia rob Stelinës. Domethënë në kuptimin që Stelina arriti që të bën këtë ndarjen mes meje dhe mes Inës, sepse Kesi e mori aq seriozisht, domethënë Ina aq bukur ishte duke aktruar, gjasme ishte shumë e thyer, ishte shumë e lënduar, ishte shumë e prekur, ishte e rënduar emocionalisht në këtë mes nga Stelina, që në fakt domethënë të luaj këtë lojën. Dhe pikërisht kjo gjëja e bëri Kesin që të thotë këto fjalët, që në fakt këto fjalët sot janë fjalët që pritet që Kesi të penalizohet me zarfin e zi ditën e shtunë brenda shtëpisë së Big Brotherit, sepse reagim për këtë gjë ka patur.